Po ty vetë në familje, kush ta merr shpirtin me të mira nga të tre? Të tre fëmijët i kam i sretë, jam i sinqertë. Nuk mund të bëhesh. Nuk se mund. Jo, po është edhe me ti pa fëmijë, është ka të fëmijë që më lekatare është tebi është e vogël. E pra. Është ajo më lekatare. Nuk e di pse këta të veshlin sigur. E kanë formulën e. Ndoshta këta të mbledh i hapin rrugës. Lekatarit. Ja hapin rrugës sa ja hapin rrugës. Megjithatë, plane për vitin e ri, përveç se për t'i kaluar në familje. Jo, jam i lumtur që vajza madhe me që po bën doktoraturën në mikrobiologji marin në Institut Max Planck Gjermani. Është gjata shumë. Ajo do largohej nesër, po fati që Lufthansa ka mbyllë fluturimin në Shqipëri, jam disa qesh ja si gjë. Gzimi një pritje që do të ditë më shumë. Ta shijoj edhe pas ditë. Gjermania ja ku është? Edhe ai universiteti që ishte me atë emrin e gjatë. Shtrangëllues, më duhet të them, ja ku është. Neville, dhe përpara se të them që të ikësh si një baba i mirë, si një trajner i mirë, dim që gjithashtu je edhe një bashkëshort i mirë që edhe përgjatë karantinës bashkëshorten e ke ndihmuar, apo ja, për çfarë ndihmoje më shumë? Mburrem që jam baba i mirë. Bashkëshort duhet të vlerësoj ajo, trajner duhet të vlerësoj. Nga jo e kemi edhe ne. Mi mirë. Dakord, po, në një punë shtëpie ndaj. Jam që domethënë kam dëshirë ta ndihmoj kur gatuajmë vetëm për këtë. Po kjo pjesa tjetër pastrimi këto janë domethënë janë larjen e enve jo. Janë hipokrizi, janë hipokrizi. Ka dy arsye pse mund ta bësh këtë gjë, ose bashkëshortja nuk e gatuan shumë mirë dhe do të fusësh duart ta përmirësosh situatën ose doni ta shfrytëzoni. Ajo është një ditë e veçantë për shkakun që është ditë qefi që ti do më shty vetë atë pjesën kur merrni peshë njerëz kur merrni mish të mirë atë. Po është gënjeshtër, është gënjeshtër. Dëgjoj.